Kryetari i Komunës së Prizrenit, nën kryetari Kujtje Mugashi, drejtori i Shërbimeve Publike Qelë Lamaj, drejtori i Inspektorateve Islamu Kimiri, si dhe udhëheqës dhe banor të fshatit Medvec. Sot u bë përurimi i rrugëve lidhëse mes komunës së Mamushës dhe fshatrave të komunës së Prizrenit. Kurse në fshatin Medvec janë bërë investime me qindra mijëra euro, si për infrastrukturë rrugore, ujësjellës, kanalizim dhe shërbime tjera. Me këtë rast kryetari i Totaj tha se sot jemi këtu në këtë trekëndësh të rrugëve të asfaltuara mes Medvecit dhe Mamushës, kurse këtu kemi bërë investime të shumta për t'ia bërë sa më të mirë jetën e këtyre banorëve si dhe gjithë banorëve të komunës së Prizrenit, tha kryetari Totaj. Komuna e Prizrenit nuk e ka prioritet vetë qytetin, po ka prioritet edhe periferin, po edhe fshatnat, edhe për këtë arsye sot kemi ardhur Medvec, edhe jemi bashkë të degëzimi i rrugës edhe për Smaq, edhe për Mamush, si konfirmim se përkushtimi ynë po merr formë konkrete, sepse rruga e cila është ndërtuar për Smaq është dikon gjatësi prej 5 kilometra, po në ndërkohë ka pas edhe shumë rrugica tjera që janë punu janë rregullu, kështu që në total arrihet diku ndoshta afër 5 kilometra. Pa ajo që është më e rëndësishme është fakti se rruga ndërtuar e lehtëson lëvizjen nga një fshat në fshatin tjetër, edhe ndikon dukshëm në përmirësim të cilësisë të jetës të banorëve të kësaj pjese të territorit të komunës Prizrenit. Komuna përmes drejtorisë shërbime publike po i realizon kërkesat apo nevojat e qytetarëve, edhe ne me këtë përkushtim tonin veçsa kemi fillu, do të vazhdojmë edhe në vitet në vijim, sepse pa marrë parasysh sa kemi punu, ka nevojë për më tepër, edhe ne në kuadër të mundësive tona financiare edhe të kompetencave ligjore do të japim maksimumin që me ndiku ngadalë në përmirësim të cilësisë të jetës të qytetarëve të gjitha pjesët e territorit komunës Prizrenit. Drejtori i Shërbimeve Publike Qelë Lamaj tha se sot jemi në përurim të këtyre rrugëve, edhe pse këtu janë kryer para një jave. Ne erdhëm sot sepse kemi aq shumë projekte të kryera sa nuk arrim të përurojmë me kohë. Këtu kemi bërë investime 600.000 euro, ku kemi infrastrukturë moderne, rrugë, kanalizim si dhe ndriçim publik. Kurse kemi bashkëfinancuar edhe 300.000 euro për këto fshatra për ujin e pijes. Kështu me këto investime e kemi rregulluar jetën e këtyre banorëve. Faktikisht ty e përuru një rrugë e cila ka përfundu para disa ditësh, do të thonë si e tha dhe kryetari, prej Medvecit për Smaq dhe rruga e një qarkore që lidh me rrugën për Mamush. Normalisht që përveç kësaj infrastrukture këtu në fshatin Medvec është punuar edhe kanalizime, edhe ujësjellse. Janë disa rrugica tash duke u punu me kubza. Normalisht jena marrë edhe me ndriçimin publik edhe në Medvec, kështu që vazhdojmë me projekte në vazhdimsi me të gjitha ato kërkesa dhe nevojat të cilët i kanë komuniteti i kësaj ane. Normalisht se drejtoria e shërbimeve publike për shkak aktiviteteve të mëdha ne nuk po mundem me arrit që t'i përurojmë punimet ditën kur po përfundojmë, po na duhet kohë, se kur në këtë rast me këtë rrugë që duhet pritet një javë ditë, kjo para një javë ka përfunduar si infrastrukturë. Po kem një investim të cilin komuna e Prizrenit në bashkëpunim me komunën e Mamushës kem bë për ujësjellsin, ku janë mbi 300.000 euro nga komuna e Prizrenit, që furnizimi me ujë, cili kalon në për Piranë, Zojz dhe Medvec, ku furnizimi me ujë në këtë rajon ka pas shumë probleme, tani nuk flitet më për mungesë të ujit, do të thonë edhe për kacitësia edhe për kasasia e ujit. Kosta e këtij investimit momentan vetëm këtë rrugë është dikon afër 600.000 euro, kurse këto rrugica të cilët janë duke punu këtu, punuan me kontrata kornizë, edhe kosta e aty në normalisht që basmatjeve që në me ditë po. Nën kryetari këtij fshati Pislim Krasniqi, duke falendëruar komunën e Prizrenit, kryetarin Totaj dhe drejtorin Lamaj, tha se tashmë këtu kemi investime të shumta kapitale. Mund të them se kemi rregulluar fshatin sipas standardeve me infrastrukturë mjaft moderne, tha ai. Veç në rrugën që është përfundu me të gjitha standardet, kjo rrugë është një arterje që lidh fshatin komunën e Mamushës edhe fshatin Smaq, që të është në Vakat, Caparci, Gjelanca me komunën e Suarekës. Është një arterje shumë e rëndësishme që
Do të thotë për komunitetin tonë që lehtëson qarkullimin e lirë edhe shkurton gjatësinë për arritur në Prizren për disa kilometra. Përveç kësaj rrugës, në fshat është duke u punuar disa akse rrugore, diku mbi 1600 metra katror kubza. Gjithashtu nga Komuna e Prizrenit bashkëfinancim me Ministrinë është kryer edhe ujësjellsi që vjen nga hidrosistemi Radëniq edhe është duke vazhduar për në komunën e Mamushës. Gjithashtu është punu edhe është vendos kabllët e tensionit lartë, të cilat kanë qenë për vendbanime, ka kaluar në trotuar. Besoj që është në bashkëfinancim Ministri Komune e Prizrenit. Gjithashtu kemi punuar edhe disa akse të kanalizimit që për qytetarët e komunës e fshatit tonë. Do të thotë Komuna e Prizrenit ka bërë investime diku mbi 3 milion euro në mandatin 4 vjeçar në komunën tonë. Edhe si komunitet jemi shumë të kënaqur me investimet që. Medveci tashmë po i ngjan një qytetëze të bukur.